Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Beatrix Ramosaj ka folur për historinë e saj me Donaldin dhe projektet muzikore të publikuara pas ndodhive. E ftuar në privë, ajo ka pranuar së fundmi faktin se tekstet e këngëve që ka publikuar I përshtaten historisë së saj. Kur ke kaluar gjëra që njerëzit I din, janë të vedishëm për gjërat që kanë ndodhur, normal që I lidhin me atë situatë, por projektet të paktën dy të fundit ishin të shkruara më herët dhe njerëzit kanë bërë një ndërlidhje më njëherë. Jo, nuk I kanë bërë ende dedikimet, kur t'i bëj do talleni. Kurse po dola thoja si të nxjerr këngëdarjeje, kurse po kam nisur diçka, shkuan se shkuan punët, tash është momenti I duhur dhe më përshtatej, tha këngëtarja. E pyetur më tej nëse është në rregull me veten për gjërat që ka bërë në Big Brother VIP, ajo tha: "Me veten kam qenë në rregull gjithmonë në çdo hap që kam bërë. Kur e kthej kokën pas, jam shumë krenare për veten, për gjërat që kam treguar, edhe për triksën shumë krenare. E vetmja gjë që më ka ardhur keq dhe që e kam vuajtur është që e ka përjetuar familja, sepse I kam rënduar psikologjikisht, nuk ka qenë lehtë." Ramosaj gjithashtu tregoi nëse është zgjënjur nga eksperjenca e saj në këtë program. Nuk e shoh si zgjënjim, e shoh si mësim. Unë kam mësuar shumë gjëra, është një eksperiencë që më ka bërë shumë mirë. Më ka bërë të mësoj për njerëzit, për jetën, të vlerësoj veten më shumë se gjithçka. Pyetjes me spec, se është më mirë me ty dhe të mendoj për tjetrën, apo të jetë me tjetrën dhe të mendoj për ty, këngëtarja ju përgjigj duke thënë: "Të jetë me mua dhe të mendoj për tjetrën s'bën. Të jetë me tjetrën, të bëj çfarë të dojë."